ça, je crois, les amis, mais il y a un ami par un homme qui marche au droit. Donc, les amis avec hier, je crois que c'est une chose, c'est ce qu'on peut faire. Në gjami shkune? Po, për shumë që në gjami të mabë, për shumë. Nuk ka, s'ka basë, s'ka argument për të fëmë. Pega mërë nësa me të ndalu me ostu në gjamië, përveç tri gjamië. Mekë, Medinë dhe Mezirë Laksa. Të në ato janë në vene ku sënohen, mu vizitu. Për në tjera jo, është ndalu. Për shumë vizitu, e për shumë në bërë bërë, me një atë që aty planohet ma shumë. Dhe që kjo është, për në kjo është e limë, njerë që është ka vizitu ato tri vene, për nëse aty janë venet bereqeqme. Për që limë në koshi, njerë që shkonë aty fiton bereqeq. Po vepra të shtohet, për është përblimi vepra dhe shumë fishohet. Edhe është ma ofër këta limë i dosë, që ta, e kjo nuk lejohet, në kjo është të tri gjendje. Ta këtë hadis e nga tërgujmë një umerit e Buarejrës, prate. Se Buarejrë e nga posë sa dhe të me shku në kodrën e turit, që në Egjepte i ka vëllë dy rekate. E ka dhëmë pëse përve pranë këtë punë, ka dhëmë se aty ka zbritë shpallë e Allahës, ka dhëmë ka zbritë e vratë, sa. Ka dhëmë në din që i pejgamberi, ka dhëmë lëtë përshëtë në brejhanu ila thelathe i mesajtë. Selatët i mesajt. Nuk lejohet me shku me ullëtu, me synu një vend, me ullëtu, me synu një vend për vizit, për e shtë 3-6 vjetë që. Për në mezgjëdu në haram, me, që qabja, mezgjëdu në bimë gjamija për nga mire, sa nësëm edhe mezgjëdu në aksa, gjamija që është Palestini. Për nuk vëmë është të mbërë të lejtë në shku. Nuk e bjenë të ohidi në dhe, që të që. Ja, e që ka, të është varet, nësa i besën që që aje gjami ka bereqet, edhe bereqet i sajnë shumë anë zhvendosit edhe talent të kërë, kjo e cërën të vide. Për njëj të që shkojnë njerëz në qabë, edhe fërkohen për qabë. Menojnë që qabëja ka bereqet dhe që i kalon, dhe onë është si propë që i qabës kalon të kërë. Kjo është bjenë dëshme të vide në mirë. Se bereqet është për Allahët, kur kështë jetër s'munët me donë bereqet. Nëse Allah e ka bo një objekt me dhonë bereqet, atër u konë me leje në Allah. Për shamë u pejgamberit, sa në Allah, më në njësën, kur ka qenë në ustem për më të buk me shokët e tina, i ka paralejmu për disa njëre që kanë me ndonë gjatë ustimit. Për shamë ka thonë nesër për me fry një ere madhe, edhe se cili për jush le të lidhë dheve në mirë, edhe në thonë dhe të lidhë të dhe vetë. Të të një person nuk e ka ngu këtë punë në pejamë, sa më dhe unë ngritë, në kamë dhe kamarë erë dhe e ka shku shumë lakë. Edhe ka thonë, gjatë u dhe s'kina me shku një vend ku është një burim. Asë kur shmë shkëm me pi ujë aty para se me më rionë. Të thonë, ty persona e në shku e kam pi ujë aty, e vërimi veç ka pikë, ka pak. Atër për një amere, sa nësëm, kër ka shku aty, i ka shtirë durët e tina. Edhe ka fillu ujë me dojë me zgishtave tina, kësa. Asë, si qeshme, si burë. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë hayya ala at-tahur al-mubarak. E janë të vuj që është i pasur dhe i bereqetshëm. Mirë po çfarë thon fund, ul barakatu min Allah. Bereqeti është prej Allahut. Po Allah e ka bëu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam koni bereqetshëm. Mirë po me lejen e Allahut. Jo që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vetë u koni bereqetshëm. Mirë po Allah e ka bëu trupin e tij me koni bereqetshëm. Kështu ata sahabët vazhdimisht kanë lyp bereqet me pjesë trupit pejgamberit ose me kimet e tij në trupin që i ka pasur flokëve ose me djerës të pejgamberit të onë. Shama ka pas për grove të pejgamberit të onë, që se djerës të pejgamberit të onë i ka ardhë e rësë kur miskë. E ka pas për grove që i e kanë lehtë djerës të pejgamberit të onë, i kanë përdojnë si miskë, një në parfumos, ka më tonë për pejgamberit të onë, sa më shtjallë. Gjithashtu shtyma pejgamberit të onë, kon, që kanë një bërë sepi sajnë, uji që i ka metë për abdesit, e kanë marë sahabë, në Ebu Sufjani, kur konë më shrik, edhe ka thirë Herakli, randori i Romakve. Po mëse e ka qu mesazhin pejgamberit, që me pranu islamin ai ka dosh me ditë apo banor të atij vendi, këtij personi që kom thirr në islam. Edhe u kanë Ebu Sufjani me një karavan tregtisët. Edhe ka qenë kush është kjo? Persona ja ka vënë disa pyetje dhe aspekt, ama më vërtet ku që është vërtet i dërguar ai. Edhe mes gjërave që i përshkruan Ebu Sufjani për pejgamberin, më thotë se
nuk unë bo njëri në brat, asë për andorë që është ma i respektum për pasu zëti se sa pejgamberit. Se që dhe të kur mërë abdes, edhe mjeta juji me cilin ka morë për abdes pejgamberit, se tradite pejgamberit sa më konë që me vendos enën, e pasaj me shti dorën edhe me morë abdes. Do në shpër lëngojnë, munën, ftyren, do një ose kur nakë, që e morë mshishën edhe dhe. Një po pjane se kështë, që e pjesa që u metë aty e ujit, ajo ka në përreqeshme se ka prek trupi pejgamberit. E ata thot, gati sa nuk luftojnë me njëri tjetër në kush përmerë ma shumë për që ati ujë. Do në thonë sahabët, ka një bereqet me trupin e pejgamberit, me pjesë trupin. Mirë po kjo konë që Allah e ka bodë bereqet shumë pejgamberit, sa më gjithë që a i vetë u konë i bërë. E bereqet është pja bodë. Edhe qabja të është, do në thonë, në gjamija qabës, gjamija pejgamberit, sa më gjamija me zidur e kësas, jenë bereqeshme, Allah i shumë në Kur'an që jenë bereqeshme, po qysh jenë bereqeshme? Do nuk do me kesh kuptu këto që rëgan kesh kuptu dhe njerë që menoj që po shkojsh aty të është po shandovesh pëse fërkohësh për qabë të ishnosh është për një smoni. Ose do shkojnë për shandovesh i fërkojnë teshat, ku i Allah nuk i jef nëse fërnizon me fmi, ka është ta ditë edhe pineve këto. I marrin teshat e brensh me dikujna, që ati personit ose grus ose burit dhe shkojnë i fërkojnë. Për qabët që i veshin dhe vend që ta i bereqet i qabës kalon aty në teshat e mrenshme, tani të kjo personi edhe i dindë. Kjo është shirkë. Shirkë. Pse? Se qabëja nuk ka bereqet i saj nuk kalon të personi. Po qysh është bereqet i qabës është që aty shumë fishon në vejtë atë. Që është bereqet? Me fali namaz aty është sonë 100.000 namaz. Ose në gjemit me jemen sonë 1.000 namaz. Ose në zhjithur e kësosa 250. Të më thonë, kjo është bereqeti, jo që i do të me shkuat e mu fërku, ose mu prejk, ose mu e morë dhejmën e... Ka njerës, për shambullë, të kodra hudit, kur shkujnë aty, e morin atë dhejmën, që është kodrës të hudit, se... Dhe me ka të kanë qëndru sahabët, edhe është i bereqet shumë dhe e morin. Kjo është pishirë. Nëse ai besën që... Nëse besën që i qabja vetë është e bereqeshme. Dhe më vetën e sajnë është e bereqeshme, kjo është e kima. Nëse besën që i qabja, Allah e ka bërë, do thonë, në bereqeshme në këtë mënyrë, atër është veç shirkë i vogël, nuk është shirkë i vogël. Pa ka bërë një diçka që është bidat, që është trisi, nuk e ka bërë për jambirë zonë. Pa bereqet e qabës, apo i vendeve, po thojnë akë është emisht të shenjta, kjo është se atë shtohen veprat. Jo që do thonë kalon bereqetit e të personë. Po që e pitje, të doja që për tem për shkis, që është e zile o zel, që është në nërshita, po, pa, me lejësit. Me lejësit, pa. Në më jatë më lezuar e që nërshit, kërë. Nërshit, shto e fizikisht, no? Në më nërë ka meja, po me lejësha mos është nërshit, kërë. Ja, në përdole t'jo shpreje nërshit, në rabisht. Pa, po, me lejësit, ha? Pa, të thonë me lejësit, me bojnë e gjëna, me bojnë e me katë, ose dikush me bojnë e gjëna, ndaj të sajna apo katër, se kërë më konë atje, një gjemot t'i e njësit, më dhe i duke një folë edhe katër. Dhe mi thash një edhe duke një folë dhe që dhe ti. Jo, katër e janë krejtë. E në mërë sa më këllon, me në salë arban, ka bëllë dhohre, u arban për dhe ha, habë me hulla alin nërë, ka u kema ka. Ai që i falë katër, para drejke, edhe katër mas drejke, Allah i abën haram zjarën e gjehme. Në katër janë, jo më shumë. Ti mund është në file me falë sa dush. Dari një këndis, nuk është po e ndalume tjo, mund është me falë në fjellë, nuk prish punë, mirë po për me arritë që shpërblimin e veçantë që o përmen këtë hadith me nga meda, sa më tërë do të mi falë veç 4, jo më shpi. Po në 4, 2 që janë... 2 soneta dhe 2 në fjellë. Po, po, që është i ta është? Qësh është edhe në fjellë para i këndis. Po. E me e së më ka thonë, Rahim Allahum ra në salja Arban, kabile lasë, Allahum shërofta person që i falë 4 para i këndis, 4 e 4. Do e në fjellë. Nëse t'i kush ju përmbohat që saj, vazhdimisht t'i falë, ka katër, kjo është e lejume. Se ka, këta kanë nëzit për i kamerës, ka thonë i falë, Allah e më shëllon, atë person që i falë katër, për i këndit. Nëse dënë t'i me arri që shpërblim të veçan, për mshirën e Allah, të rahmetën e tina, atër, do me ka një vazhdushën që atër njetës, mi falë ka katër për i këndit. Edhe këto, nëse dënë Allah me trupi zjarë e gjenemi, t'i falë katër mazrejkës. Që katër mazrejkës, apër më për
Nga i ndonë. Bashku. Nga i ndonë. Nga i ndonë. Ok, baterim të reko. Oj, shpyk, shpyk. Paska. Veç me zonë, kështë të përdo. E ku milion, qëto në milion, a që është? Së pja një sa në shkollë. Ishtë me ndarë, pra me... Po, në ajo bëne... Në ajo bëne në të. Hajde. Shka ljot? Njësh. E vane pas pra në vetët. A, njësh. Morta inshalla të rrisosh këtu mor Ahmetin ders. E taj të vonë. Okej, tash. Inshallah se vjen. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Sot inshallah ngrohesh komentime dhe shpjegimi i surës Al-Ghashiyah. Po sot inshallah do të marrim disa ajete për kësaj sure. E dhe të i komentuar në ato me lejën Allahot, subhanu wa ta'ala. Pa pasi që Allah subhanu ta'ala sjell, Bismillahirrahmanirrahim, fillim surës sot, El Atake, Hadithu në Ghashje. Atër edhe ty lojmi, i Ghashjes. Këto fjallë Allah subhanu ta'ala, djetarë thojnë, ose ja drejtan pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam, pra atër edhe ty, o Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, hadith i Ghashjes, pra lojmi, e vashjes, e pastaj umeti e pasojnë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në këtë pyetje apo drejtimin e këtyre fjalëve që ja von Allah subhanahu wa taala. Ose thonë qëllimi është se Allah subhanahu wa taala me këto fjalë drejtohet çdo kujt e që e kupton këto fjalë. Pra çdo kujt i cili ka intelekt, ka logjik, ka mendje dhe i kupton këto fjalë. E pasaj djetarë thonjë se Allah subhanahu wa taala këtë pyetje e ka parashtruar pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, apo gjithë njerëzve me qëllim që me nëzit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me bo punë të mira, po apo umetin e tina apo njerëzit, pra mu përgatit për këtë dit kur do të vije El-Ghashiyah. Pa që shka thonë Allah subhanahu wa taala në surën Saf në ajetin 10, ja ju hëllë dhina amenu hëllë dhullukum ala të gjaratin të nëgjikum min adabin elim. Ojo që këne besu, a do një të tregoj për një tregti, për një tijarat, një biznes që juve ju shpëton për një dështimit në dhemshëm. Pa Allah subhanahu wa ta'ala këto, po do me në nëzit me këtë pytje, a do një të tregoj. Që ju nëse e bani këtë loj tregtije, atër këne me shpëtu për një dënimi në dështimi që është shumë i dhemshëm. Edhe në këtë forme, edhe Allah subhanahu wa ta'ala këtë surë, po dhe hel e takë i hadithu e vashë. Atër dhe ty lojme i vashës. A vazhdojmë, kuptimi tjetër është pse Allah subhanahu wa taala ka sjellë këtë formë pyetjes, është për me tregu, do thotë se kjo është një punë, është një ditë shumë e madhe. Po kur të ndodh ky lojmi i vashjes, pra kjo kur do ndodh kjo ngjarje e vashjes, kjo është një ditë shumë e madhe. Prandaj Allah subhanahu wa taala ka sjellë këtë formë pyetjes. A të ka ardhur dinti se cili është lojmi i vashjes? Pra Allah subhanahu wa taala këtu thotë hadithul vashje. Hadith, qëllimi është lojmi apo xhaberi, që i thonë. Atëherë do t'ju lajmë apo xhaveri i vashjes. Çfarë është El-Ghashiyah? El-Ghashiyah është ajo gjëma apo e ngjarja e madhe e cila përfshin çdo gjë. Pra përfshin njerëz, e përfshin këtë univers. Ja këtë krijesa që janë këtë univers. E kjo është dita e Kiametit. Pra kjo është një emër i ditës së Kiametit, El-Ghashiyah. Pra qëllimi është ditë aq e madhe, do ngjarje që do ndodhet aty. Shkatrimi i universit kështu më thonë, në rasa që ka më përfshirë çdo gjë, s'ka më lënë asgjë pa përfshirë. Po këtë univers do shkatrohet atë. Pa Allah subhanahu teala këtë ditë e bashkon me përfshirje të ndryshme në Kur'an. E ne po e marrëm vetëm në jetën e parë dhe dytë të surës Hajj, po Allah subhanahu teala thot, për shkon ditën e Kiametit thot ja ayuhan nasu ittaku rabbakum. O ju njerëz, keni frikë Allahut, keni dro Allahut, Zotin e juaj. Pse, inë në zelzëllet e saati shëjmë në adhimë, nga se dridhja e orës, pra, qastet kër në do të kiamete, është një gjë shumë e madhe.
Ja u me të rohë në hëtë edhe në kullu mërë dhijatin a nga ardhat. A ditë thëtë kur jo të ashehni këtë ditë, pra të përjetoni, a ditë atëherë, gjdo gru e cilë ka pas në gjirën e saj, një foshë duke u shy, ka me haru ato. Pa përshka këtë merë të asoj dite, ka me haru këtë foshën e saj. Pra njerën më ndashmë, që e ka nana, pra gruja, njerën ju, pra që është nana për fëmire saj, ka me haru këtë. Edhe thëtë më të dhaën kullu dhati hamlin hamleha. Edhe gjdo gru që është të zoni, edhe thëtë ka me dështu, apo ka me vërtu fëmire saj. Edhe thëtë më të rëndë nëse sukara, u e ma hun bi sukara, walakin në adab dhe Allah i shëtit. Edhe kemi pa njerës që e ka me të do këtu që jenë dehun, mirë bëllat ata nuk jenë dehun, mirë bëllat në dëshkimi Allah të shumë i ashtër, dënimi Allah të shumë i ma. Pastaj Allah subhanët ala pas kësaj, pa pas është bëna të rejë urejtën që me pas kujdes këtë ditë, dhe bëllat atë herë dhe ty lojme i vashjes, pa kësaj ditë e kashtë madhe, qëllat do përfshinë gjdo gjë, pa të regonë se njerës do të dohen dy grupe. Partë janë ata cilët, do thot, e kanë kundështu dhe i kanë bo me katë Allah subhanët. A thot, vëgjuhu jau me idhin khashia, a dit do të ketë ftyra që do t'jent për ullëra. Pra qëllimi është, do t'jent për ullëra për i poshtrimet edhe nështrimet që do t'i kaploj ato. Qërë thot Allah subhanët ala, në një jetë tjetër, pra në surën shura, në jetën 45, va të rahum ju aradu në alejha khashiejnë e minë dhullë. Do t'i kemi pa ju besimtarë që kur të përbalën me zjarën e gjahnamit, do t'i kenë ftyrat edhe shikimet për ullëra për i poshtrimit edhe në shimimit që komi ka plu. Janë dhurune me në tërfi në khafi. Thot edhe ata kanë ishe të pa, të shiku vetëm me skajin e syrit, me bishtin e syrit. Pra do t'jenë poshtruar, do t'jenë mërtruar. Pra qëllimi, i kësajnë është që atë do t'ketë ftyrat poshtruar dhe të nëshmuar. Amiletun nasibe. Sot ftyra, pra qëllimi është njerës cilët do të pojnë punë të lodhshme, do të lodhen. Pra çka është qëllimi i kësajna? Mendimi më i sakt, edhe që kanë thënë dietarët, është se jo besimtar ditën e kiametit, pra kanë mi tërheq zvarr, ato prangat edhe zinxhirët me cilat do të lidhen. Edhe që do të jenë shumë trana, do të jenë shumë gjata dhe do të kenë peshë shumë të madhe, shumë trana. E pastaj do të detyrohen që duke i tërheq ato zvarr me hy në zjarrin e xhehenemit, ashtu siç është njeriu në bajt. Në këtë dunja, ashtu do të hynë zjarën e xhehenemit, pra është një punë e lodhshme. Është një punë që, do thot një vepër që e lodh njeriu kur vepron. Allah subhanahu teala tregon se ato do të jenë pranga, e cila do të jenë shumë gjata, që shkon në sure të tjera, në jetë të tjera. Do thot zinxhir me cilën do të lidhen jo besimtarët. Edhe për shkak të do thot se do ta kenë peshën e rrad, ata do të ngarkohen mi tërheq ato në ditën e kiametit dhe do të lodhen. Pra ndë kjo është kuptimi, amiletun nasibe. Nasibe është marë prej fjales nasab, që do të arabisht do thot lodhja. Po vepra, pun që do t'i lodhin këta. E kjo është qëllimi është ditën e kiametit, jo që është kanë mendu disa tjerë se, qëllimi është se vepra që i kanë bo besimtar, gjunaat që i kanë bo, ose vepra që i kanë bo në këtë dunja, vepra të mira nuk du t'jo pranohen të Allah. Pra do t'jen nasibe, pra do të bëhen hije plore dhe do t'i pranohen të Allah subhanahu teala. Ngase nasibet i bjen kuptim tjetër të ngulitur, pra që s'kan kur fash shpërblimit të Allah subhanahu teala. Pra që ka thonë Allah në surën Kef, el ladina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Jo besimtar, janë ata të cilët punët e mira që i kanë bërë, veprat e mira që i kanë bërë në jetën e kësaj bote, jo humbin, janë të humbur ato punë. E thotë ata me gjithë këtë mendojnë se janë duke bërë punë të mira, me cilë për cilat do shpërblehen të Allah subhanahu teala. Pra nuk është kuptimi këtij ajeti që është mëlevën surën Ghashia, pra amiletun nasibe që veprat që ata i kanë bën këtu në nuk do t'i pranohen në ahiret. Qase Allah subhanahu teala këtu po e bashkon ditën e kiametit. Apo po thotë wujuhun yawma idhin, a ditë do të ketë fytyra. Pra a ditë ditën e kiametit. E këto ditë, këto fytyra pra janë amiletun nasibe, pra njerëz cilat i kanë këto fytyra poshtruara të nështruara, pra që i kanë poshtruar e ka kaplu poshtrimi dhe në shmimi, do të bojnë pun të lëshme. Do të bojnë pun të lëshme. Do vepra të lëshme që do të lodhin shumë. Pasaj Allah subhanahu teala thot tas la nar hamia. Këto ftyra do djeken me zjarin i cilë është shumë i nxehtë, hamia. Pra këta persona do të hinë në zjarin e gjehnamit. E zjari që është hamia, kuptimi i kësajnë është që e ka arrit s'ka i shmerin në nxehtësis. Pa që shë e dim gjithë,
zjarri i ahiretit, ja të i kalon zjarri të dunjas për 69 pjesë, 69 pisa. Po kjo kuptimi kësajnë është që në gjdo aspekt ja të i kalon zjarri të dunjas. Edhe saj për këtë masë i sajna, mirë po dhe saj, vërë tina, zjarri, mirë po dhe saj për këtë nëzëtsis. Po do tjetë 69 herë më nëzët, se sa zjarri i gjithë dunjas nëse të bojna. Nëse gëmullohet këtë zjarri dunjas, atër zjarri ahiretit të 69 herë më i madhë, edhe 69 herë është më nëzët. Pra, edhe qështë edhe sjellë, Shejhu Uthejmin e shambullin, thotë, po shambull ne e shojnë që saj nëzëtur zjarri kësaj dunjaje, për mes djelit, nëse e krasojnë atë djelit. Po djelit është me shumë kilometra larkë për i tokës. Edhe rezët e djelit, nëzësia djelit, kur vjen të këne dhe të kalon e për hapsina, që jënë të ftohta. Mirë po thotë, me gjithat ne ndjena, nëzëtsin e djelit, si do mështë gjithë ditëve të verës, kur bëhë nëzët i madhë. Ate, pas kësojnë, mundu me pas e saj nëzët, edhe saj madhë është dëshkime Allah në ditën e ahiretit që ka përgatit zjarë. Pa që është 69 herë dhe më nëzët se sa zjarë i kësojnë dunjoje. Ose ajo që na e shohëm në këtë fizjarët në këtë univers. Pastaj Allah subhanahu wa taala po tregon se këta në zjarrin e këtë zjarr që është kaq i nxehtë, kanë me pas edhe ushqim edhe pije. Pra edhe kanë me hangër, edhe kanë me pije. Edhe po përshkon se si do të jetë pija edhe ushqimi i tyre. Do të tusqa min aynin aniya. Këta do të jepet këtyre me pi prej ujit i që është i vluar. Uji i cili është i valuar, i vluar. Do të thonë aniya i cili do të thotë shumë i vluar. Lejse lehum ta'amun illa min dhari, thot edhe nuk kanë këta ushtim të tërveq se, aje që është dhari, pra që janë ferra, pilmuse. Pra këto ftyra, pra që li është të njerës që i kanë këto ftyra të poshtruarat në shmura në zjarën gjehnemit, do t'i jebet me pi, pi zjarët e cilë është i vluar shumë. Pra që ka edhe kjo, zjarë, kjo uj që është i vluar, ka nëzëtësi gjitha shumë shumë të madhe. Pra me, Allah subhanë të nga pasaj po të regon se, ta nuk do ta kenë gjithmonë kët ujë pranë vetës. Mirë po kur i ka plan ajo etja e madhe, atë Allah subhanahu wa taala tregon se këta kërkojnë me ulon me pi ujë. Po kur i ka plan etja e madhe, për shkak të nxehtësisë që ndjen, kërkojnë që me ulon me pi ujë. Atë Allah subhanahu wa taala i jep këtë ujë që është i vluar atë që do të gjithashtu e ka arrit kulminacionin e vëllimit apo kulminacionin e nxehtësisë. Allah subhanahu wa taala surën Kahf thot: "Wa in yastaghithu yughathu bima'in kal-muhli yashwi al-wujuh." Do të thotë kur kërkojnë me udhon me pi ujë, thotë ju jepet me pi ujë prej ujit i cili është sikur muhel, pra sikur xehja që është e shkrirë, po ka nxehtësi të madhe. Çfarë bën thotë ky ujë i cili është i vluar, po sikur xehja e shkrirë, thotë yashwi al-wujuh. I pjek e përcëllon këtë fytyrë. Bëse sharab, thotë Allah, sa pije keqe është kjo. Pra nëse ky ujë afrohet fytyrës atyre, atëherë më herë vjen lkura dhe mishi, po mbesin vetëm kockat e fytyrës. Më herë vjen mishi, nëse këta kur afrohen me pipi këtij ujë, për shkak të cisë madhe, më herë vjen lkura dhe mishi i fytyrës. E mbetën vetëm kockat e fytyrës edhe kokës. E kur e pinë këtë ujë, atëherë ke zorë se ty në jatë sotë. Pa që është dhe të Allah, subhanë të rasë në surën Muhammed, o sukume në hamimen, fe qatëra e mëarëmën. Sa të kam jodhon e tyne me pi ujë dhluar, që kom jo të soptu zorët e tyne. Kom jo të soptu zorët që i kanë në brenda. Pra, piksoj po kuptohen që këta nuk përfitojnë kur që objektive. Edhe pse kërkojnë me jodhon me pi ujë, ka se i kap etje madhe, nuk përfitojnë ashtë nga aspekti ashtë, mas nga aspekti në brashmë. Pa nga aspekti në brashmë nuk përfitojnë nga se nuk e freskojnë vetën e tyre. Pa i kap etje madhe, mirë po, nuk mundën që atë etje me shujtë, me fresku vetën. Mirë pas, do thot në nga aspekti jashtë nuk përfitojnë kurrë. Nga se nuk freskohen. Mirë po çka? Do thot krejt lkura dhe mishi ty në vjen prej fytyrës ty. Mirë po me gjithë këtë, Allah në arrujt, do thot prej këtim zimë dëshkim e këti dënimi të madhë, ata me gjithë këtë, do thot kom i ullon me pi prej këtyre ujtë. Pa tjetër, kjo është një lojnë dëshkimi që Allah ka përgatit për ta. A në bandjatar, që rëthot Allah, që rëshërum dhe përmanëm në surën Kef, kanë me lypë vetë mi ullon me pi ujtë. Allah subhanahu wa taala kam i dëshkuar këtë mënyrë, tu s'ka min aynin anje. Kam i dhonë me pipi ujit e cilë është shumë i vluar. Pasaj nëse dikush pyet dhe thotë qysh ka mundësi që me pas burime tujit në zjarën e gjehnemit, kur dihet që uji e shumë zjarën. Uji e shumë zjarën,
Qysh e ka bo Allah subhanahu teala ligje dhe abdet zakon në këtë dunja. Qysh i përgjigjemi kësaj? Kjo, do thot, kjo pyetje i merr dy përgjigje. E para është që çështje që kanë mendon në ahiret nuk bën mi krahasu, mi bën analogji me çështjet e dunjas. Po, nëse ato krahasohen me çështjet e dunjas, atëherë duhet me ditë që na nuk mundu me imagjinu, me perceptu, me paraftiru qysh janë ato gjërat edhe ndodhit që kanë mendon në ahiret. Por shumë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ka tregu që ditën e kiametit dielli ka ofru shumë afër kokave të njerëzve. Sa një mil. Një mil, të është ka mos pajtime zjetore që është kuptimi kësa. Disa ka thonë është ta i lapsi me cilin grot, do thot i ngjyrosin sytë të tyre. E kjo i bjen, do thot, so gjysma e gishtit, trashtia e gishtit. A shë ofër ka me konë tjilë. Ose, si në pas kuptimi të tërë është qëllimi një mile, po që është një 1300 metra para fesisht, po një kilometrë e 300 metra. Po kjo janë dy kuptime që e ka dhënë dietari i hadithit. Sikur kjo të kish ndodhur, do thonë në dunjë atëherë dielli kish katru. Do thonë s'kish shumë më shpëtu me ti. Mirë po, çështjet e ahiretit nuk bëhen analizë, krahasohen me çështjet e dunjës. Nuk bëhen do thonë këtë mbi. Gjithashtu pejgamberi sa më ka treguar që këtë njerëz ditën e kiametit kanë murin xhon në një vend. Kanë mu të buë dhe murin xhon kanë mesin në një vend. Thotë edhe, ka të regu që disa për tyre kanë mesin në ersir të plot, pra s'kanë me po kurgjë. Kurse disa tjerë kanë me pos dritë, pra dhe pëse jenë në një vend, disa kanë mesin në ersir të plot, kurse tjerë, do thonë besimtarë që kanë pos iman, kanë me pos dritë, pra Allah subhanahu wa ta'ala nuru hum, jes a bejnë e ndihim o bi e imanim, që shkohë në surën të hrim në jetën e tëtë. Drita besimtarëve, do thonë drishon për para tyre dhe në anën e djath tyre. Kanë pa dritë, kanë pas dritë ata. Kurse tjerë, tjo besimtarë kanë me shenë e rësirë plohë. Gjithashto për jamere, sa më ka të regu që njerës në dinën kja vetët, po pasi që të bonë në vendit edhe në një vend edhe vjen djeli, jo afrohet atyre, kanë me fillu me djersi, po me dojnë djersë. E disa për e tyre në bosë në vej pra të këshia që i kanë bonë, në bosë gjynohëve, djersë e tyre kanë me shku dërit e njëja kamës, disa dërit e gjuri, po disa dërit e beli. E disa dhe ma shumë, dhe gati sa nuk fundosën e djersën e tyne. Ta jenë krejnë brane një vendi, mirë po dalak. Edhe pse jenë krejtë afer njëni tjetërit, do thotë se cili, komu zhynë djersën e tina në bost me kate e që i ka po. E në këtë dunja kjo është e pa kapshme. To nuk mundet me ndosë që ti me konë, do thotë, mu zhynë djersën tani, kërsa i tjetëri, to që është ingjet për teje, mësme prej kesh djersa jute. Mirë po kjo, do thotë është piqështë e të akiretit, që na i besojna, qase na ka lejnu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për to, edhe nuk bën që do thot mi krahasu me çështjet ose me ligjet që Allah subhanahu teala i ka vendosur këtu. Pastaj e dytë është se Allah subhanahu teala është përgjithshka, propozicia e dytë që Allah në kësaj pyetje është se Allah subhanahu teala është i përgjithshëm për çdo gjë. Po ne ditë edhe këtu ne mundu me pas që prej drurit i cili është i njom, mundu me ndez zjarr. Ato përmban Allah subhanahu teala surën Yasin ayatin 80. Dhe e ledhi gjallë e lëku minë shëgjëri lë akhdari narën, fejla entu minhu të uhidun. Allah është ai cili ka bëhë që jo prej drurit që është i njohë me nëzirë zjarë. E pasaj thot jo mundzemet me këtë drurë, me këtë zjarë, me përdorë për nevojët e juj. Pra e shëgjëri lë akhdari, që përmen këtë në jetë, qëllim është drurit që është i njohë. Me gjithat, nëse këtë drurë, pra goditet me njohën i të fërkohet, edhe arrijën nëzëtsia e duhur, a i pitina del zjarë dhe do thot rezultat edhe ka zjarë. Edhe pse është, do thot, iftat, është i njom, mirë po nëse vazhdimisht fërkohet, Allah subhanahu wa taala e ka bërë që prej tina me dalë zjarë. Po, një gjë këtë e kundërt. Një gjë që është i njom, po del diçka që është nëzit, që është, do thot, që ka nëzitësi, që ka e që është zjarë. Edhe Allah subhanahu wa taala po thejme që është i fuqishëm për çdo gjë, kështu që jo besimtar në ditën e kiametit kam jollon aty në pi prej ujit e cili është i vluar, pa i cili e ka arrit kombinacionin e vlimit apo nxehtësisë. Edhe kjo nuk bjen dashkohë me fuqinë dhe forcën e Allahut subhanahu wa taala. Kjo ishte sa i përket pijes. Sa i përket ushqimit, Allah subhanahu wa taala thot laysa lahum ta'amun illa min darir. Ata nuk kanë ushqim tjetër asgjë veç se ajo që është darir. Darir është një pemë e cila ko thera, ko gjemba. Do thot që
Edhe do thot kjo për në gjuhën e robe, në jetën e kësaj dunjaje përdoren për një pemë që ka thera që kur thohet, madje as kasht nuk është jenë prej sonë. Mirë po deri sa është e njom, do thot disa prej kashtë që është delja, për shembull, e hanë këto thera, se jenë njom nga. Mirë po kur thohen, do thot ato as devet nuk i hajnë, as devet nuk u lotin këto në to vend. E këta do të kemë këtë lojnë përshimit. Po këtë pemë, ose këtë dru, këtë frut, i cili, do thot është për këtë thera, edhe që është i thot. Allah subhanahu wa taala do thotë është i thotë. Allah subhanahu wa taala po tregon se kë ushqim që do ta kenë ata nuk i pengjon pra ushqimit tonjos. Sa prapë ato themi që nuk bën me krahasim me ndarjen që është këtë dunjë, që përmendëm që është pemë si na pasë. Gjasë ajo është një ushqim që është i çështë e ahiretë që vetëm Allah subhanahu wa taala din më së miri se si është realiteti i saj. Na mundu me ditë kuptimin e saj. Mirë, por realitetin e saj e din vetëm Allah subhanahu wa taala. Po kuptimi saj është se dhari është një pëmë e cila është e thotë edhe që ka thera. Pra ndaj Allah subhanahu wa taala thotë la yusminu. Kjo ushqim që e hajnë ata nuk i trash ata. Po nuk i bën ata që me shtu pesh. Që është ushqimi i dunjas. Pra kjo përdojnë që ata nuk i bën aty në dobi në trupat e tyne sa i përket aspektit jashtë. Mirë po gjithashtu nuk i bën dobi asa i përket do të thonë aspektin brashëm, se bëhot vëla ju gëni min gjurë, edhe nuk jau shumë aty në urinë, edhe pse e hojnë, po nuk jau shumë në urinë aty në. Pra është një pëmë, është një ushqim i cilë është për të therë. Pra të dhe që njeri ju për me përbi këtë pëmë do të kove shtërsi të madhe. Gjithashtu do të thotë është e idhtë, pra këto janë ferë që cilët janë të idhtë. Gjithashtu kanë aromë shumë të keshe, kanë aromë shumë dytë. Po që njeriu nuk mund do thonë dihet shumë kesh kur e han këtë ushqim. Po kjo është qëllimi i dhari. Edhe realitetin e tij mos mirë shoh edhe vetëm Allah subhanahu taala. Mirë, po ne mundu me kuptu me ditë kuptimin e saj që ka përshkruar Allah subhanahu taala. Po që as nuk i trash ata, po as nuk i shton besh. Mirë, po as do thotë nuk i ushon urinat. Mirë, po është ushqimi se është plot ferë, të thotë që do të kanë shumë shtirme për biat. Pastaj Allah subhanahu taala pas kësaj na po të regon edhe për grupin e ty të njerëzve, cilët do të përjetojnë ahiretin, pa do të përjetojnë ato që rëdhashje, pra ditë në kiametit, e këta e më besimtartë. Allah subhanahu taala thotë, u gjuhu jau me idhin në ahime. A ditë do të ketë gjithashtu ftyra që janë shumë të gëzume. Pra janë të gëzuara, të luntëra, për shpërblimin e madhë që Allah subhanahu taala ka dhënë aty. Pra për shpërblimin e madhë që Allah subhanahu taala ka përgatitë për ta. Pse janë gëzuara këto fytyra kur ndodh kiameti? Qase do thotë këta njerëz, qysh duke qenë varr e kanë ditë se çka i pret në ahiret. Po besimtari kur është në varr, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka treguar se duke qenë varr ai përjeton kënaqësi të ndryshme. Allah subhanahu taala ja hap e urdhon melekët e tina që më hap një derë apo një dritare për varrin tina direkt në vendin xhenet ku kam ikur. A dhe thotë prej gjenetit, thotë për nga mere, sa me vinë ati knajsit edhe aromat e mira gjenetit. Ato shijet, ato knajsit edhe aromat e mira për gjenetit, të dhe i vinë për mes të ajderë. Pa nëmaj besimtarit, qysh duke qenë vërë e din, pra ndjenë knajsin edhe din se ku e ka përfundimin e akhirat. Pra ndaj këndonë kiametit, do thotë ata do t'jenë t'lumëtur, do t'jenë gëzuar. Do të vrejnë ftyrat e ty në gëzime dhe lumëtur kja, pse e din ku e kanë përfundimin. Përfundimin. Pasaj me jamere, Allah subhanahu taala po vazhdo, thot, lisa'iha radhia. Këta njerëz, pra që i kanë këto ftyra, jenë të knaqën plotësisht për sajnë e tyre, për qëllimi është veprat e tyre të mira që i kanë po këtë një. Dhe se din që këto vepra i më bëhë sebeb. Pa Allah subhanahu taala është taj që me mshirën edhe mishtin e tina ishte në gjëne. Mirë, po këto vepra janë sebeb, janë shkak që ata me arritë këtë knaqësi dhe këtë lumturi dhe këtë gëzim. Pra da jenë të knaqën. Jënë të knashën për vepra që i kanë bënë dunja, ndjenë knashësi. Këndër të në grupit parë që i përmanë Allah subhanahu wa taala në fillim surës, cëllet janë zemruar dhe të hidhruar për vepra të këqija që i kanë bënë, nuk janë të knashën. Mirë po ndjenë zemrim edhe piklim për ato vepra që i kanë bënë në dunja. Pasaj Allah subhanahu wa taala këtë rëgohë thotë, fi gjennetin alia. Këta njerëz do t'jenë në gjenetin i cili është shumë i lartë. Pra gjenetit është një shtëpi, banesë që Allah subhanahu wa taala ka përgatitur për besimtarët e tij,
dhe otrën, për mishtë Allah, të vlijatë Allah, subhanët Allah, në ditën kiametit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka tregu hadithin kutsi, thot, Allahu a'adetu li ibadija salihin, ma la aynun ra'at, ma la udhunun semiat, ma la khatara la kalbi bashar. Ka përgatit, për robët e mi që janë të mirë, dhe vatshëm, atë që ka asni si kur nuk e ka po. Po kjo gjenetit që ka përgatit Allah subhanët Allah, për besimtarë që janë dhe vatshëm. Thot, atë shpërdimin që ka vendosë Allah subhanët Allah gjenet, thot, asni si kur se ka po. E asni e vesh kur s'ka dëgju për të. Thot, e asni e zemër kur s'ka smurët me imaginu dhe me paraftyru se si është shpërdimi që Allah subhanët Allah ka përgatit atë. Prandaj Allah subhanahu wa taala në surën Sajdë në jetën 11 thot fela ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Asnjë njeri, asnjë shpirt, por qëllimi asnjë njeri thot nuk e din shpërbimet të shumta që Allah subhanahu wa taala ka sjellë, të shumta që Allah i ka fshehur dhe i ka përgatitur për besimtarët. Nuk ka mundësi me ditë kur s'ka mundësi kur sa si me mendjen e tina me imagjinuar ka afteruar shpërbimet që Allah subhanahu wa taala ka përgatitur për besimtarët në xhenet. Asnjë herë. A thot gjëza e mbi makjanu jamim. Këtë jo është problem për veprat që i kam bëhet. Po pa tjetër do të me vëfu besimtari për me arrish problem në Allah s.a. Mi kry obligimet e Allah s.a. Detyra, urna që në kormu Allah s.a. u me largu për ndaljesave për harameve. Po ashtë Allah s.a. thot në surë mu'minun, këtë aflëha lë mu'minun e ledhine hum e salati him khashirun. I përmen atributet cilësit e besimtarve, thot kanë shpëtu besimtarët ata cilët janë për ullën në namazin e ty. Pasaj i vazhdan, dhe në fond, edhe në fond thot, ula i ke humul vari thun, po në fond të një silësive thot, ata janë cilët janë trashëgimtartë. Qka trashëgojnë këta? Po besimtarin dhe vatëshëm dhëtë me pasë vazhdimisht me endin e tina këtë gjithë. Që do qëllimi tina është me trashëgu atë që Allah subhanahu wa taala ka përgatit në ahiret. A është firdevsi. E ljadhina i ljeri thunë e firdevse. Janë ata cilët e trashëgojnë firdevse. Hum fiha khalidun, fat aty do të jenë për herë. Po ashtu Allah subhanahu taala zonë surën Zukhruf në ajetin 7 thotë: "Wa fiha ma tashtahi al-anfus wa taladhu al-a'yun wa antum fiha khalidun." Në xhenet ka atë që shpirti e don. Po çdo gjë që shpirti e don, e dëshiron. Edhe kënaqet me të e ka në xhenet. Po vjen i gatshëm. Wa taladhu al-a'yun, edhe syri kënaqet me të. E ndjen atë kënaqësinë. Po kjo është gjenet, e thotë Allah subhanahu wa taala aty ju do të jeni për herë. Po kur muslim besimtar nuk do dalin prej gjenet. Pastaj Allah subhanahu wa taala edhe piksojnë po tregon se gjeneti është në një vend të lartë. Po piksojnë ti ajete po kuptojnë se gjeneti është vend të lartë. Ti gjenet në aliyah. Në gjenetin, në një gjenet i cili është i lartë. Po lartësia është e kundërta e ulësisë. Po gjeneti tash është përmbi 700 për mbi 7 qiell, është thotë shefu Themin. Allahu qoftë. Tash është mbi 7 qiell. Edhe dihet që në ditën e kiametit do shkatrohen këto qiell edhe këto tokë. Për 7 pol qiell, 7 pol tokë qiell, këto do të shkatrohen. Edhe nuk do të mbetet asgjë tjetër përveç se xhenetit e xhenemit. Në xhenetit do të jetë pjesën e lartë, kurse xhenemi do të jetë pjesën e ulët. E më i lartë i këtij xhenetit, po ashtu thonë është Firdausi, që ne ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Është Firdausi, i cili është pjesën më të lartë xhenetit, edhe është mes xhenetit. E pastaj do thotë shkon xhenetin shkollë, do shkon në shkollë më të lartë. Pjesa më e lartë e xhenetit është xheneti Firdevs, i cili është mes xhenetit. Edhe përmbi Firdevs është arshi i Allahut, froni i Allahut. Prandaj ata që vendosen në Firdevs, në Firdevs vërtet kanë arritur në një shkollë të lartë të xhenetit. Allahu po tregon thotë vazhdan thot la të smihu fiha la ghia. Në këtë gjenet, besimtarë s'kan me dëgju asë një fjallë boshe. S'kan me dëgju fjallë të kota, pa kur farë kuptimi boshe që. Pra në gjenet, besimtarë do të dëgjojnë vetëm fjallë që janë serioze, fjallë që janë të mirë. Po që është selami, po që kanë me allo njën i tjetër. Po që qëllimi është që në gjenet do të ketë pashe. E besimtarë qdo që dëgjojnë gjenet, do thot fjallë të mirë aje. Jam fjallë që dhe të tregojnë pashë, pasaj ka fjallë, dhe thot është të spihje që jabajnë Allahot, pasaj subhanallah, tahmide, alhamdulillah, tahlil, ila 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 Allah, të kbire Allah akbar. Mirë pa Allah subhanat e ala, këtë dhikër që jabajnë besimtart, e inspiran me batë, të dhe kanë shumë të letë, sigur frimari. Për shumë ka përshmu për i gamere, sallallahu alis, nuk kanë kur farë vështërsi. Pra ashtu që është këtë dunjanë e marim frimin edhe nëzirë, ajrin, dhe ashtu besimtart kanë me
Allah ka me inspiru dhe kanë me përmenë Allah, kanë me bëzë i kërë Allah, ose kanë me thonë Alhamdulillah, ose Allah akbar, ose Subhan. Me letësi shumë të marë. Edhe atë do thotë do t'jenë vazhdimisht në përmendin e Allahut. Qase tash që e marrim në ajë vazhdimisht, e marrim në zero, ashtu që na më përmend Allah subhanahu teala vazhdimisht në xhenet. Allah na bëft i banorëve të xhenetit. Pa kur fare vështësie, do me lehtësi të madhe. Vazhdimisht që na më përmend Allah subhanahu teala. Pastaj do thotë dihet që në xhenet besimtarët kanë vizituar njëri tjetrin. Ata që janë më lart kanë shkollën vizituar, ata që janë në shkolla më tulta. Do në xhenetit e kështu me radhë kanë vëllon selam njëri tjetrit, kanë më fol. Do thot kanë me thonë një knasi që nuk ka kur farë krasi. Nuk mundet më krasu knasia edhe mëturia që Allah subhanahu teala ka përgatitur për banorët e xhenetit. Edhe Allah po thot fiha aynun jariya. Po vazhdon thot, po tregon thot në xhenet ka burim u i cilët është i rrjasëm, vazhdimisht rrjer. Allah subhanahu teala na ka tregu se si janë lumet e xhenetit. Në surën Muhammed në ajetin 15 thot, thot fiha enharun min ma'in ghairi asin. Në xhenet do të ketë lumej që do të jenë prej ujit, mirë po nuk është ai uji i cili do thotë ka ndryshuar ngjyrën për shkak se çu është uji i dunjas që nëse rrin në një vend e ndryshon ngjyrën, mirë po është uji i rrjeshëm, vazhdimisht është uji i freskët. Asin do thotë është ai uji që kur qëndron në vend ndron ngjyrën edhe aromën. Nuk është uji i xhenetit i këtij. Vazhdimisht është rrjesh. Wanharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu. Edhe do të ketë lumej prej çumshit që shija tina kur nuk ndryshon. Po që është çumsht i freskët. Jo se kur çumsht i dunjas që nëse rrin një ditë ose dy, e ndryshon shija. Pasaj thot wanharu min khamri laddati lisharibin. Edhe do të ketë lumej prej venës. E cila do thotë shumë e shijshme për ata që e pinë. Edhe wanharu min asalin musaffa. Edhe do të ketë lumej prej mjaltit që cili është i pastër, i lirë. Po që është në surë Muhammed. E Allah së Muhammed të po të regon që këta lumenjë në gjerje, që rrje dhe vazhdimisht. Qëllimi është që, që është shfjegoni Milkaimi, Allah më shëroft, që lumin ose burimin e gjenetit, banor të gjenetit, ose ati që Allah së Muhammed të alajem këtë shpërblim, pra e fund gjenet, aty të të këtë lumenjë, nuk ka nevoj me grofu për me dollë uji. Mi po është, është uji rrjetë shumë, edhe muslimani do thotë këj ujë të të kresë për mbi tokë. Edhe muslimani nga do që dëshiron mundet me drejtu këtë. Po nuk ka nevoj për kanal, që me pas kanal për me rrjedh ujë. Mirë po muslimani ka me marrë këtë ujë, besimtari, po banori gjenerit ka me marrë dhe ka me dërgu nga dëshiron rrë. Po kështu dhe përshkun, Ibn Kaimi në nënijën e tina, thot, enharu hafi e gajri o gëdu din gjerët. Gjerët. Lumet e gjenetit rrjedhin nuk kanë kanale, po rrjedhin lërshu për mjëtu. Përmi tokë, si lëmë rrjedhë përmi tokë. Nuk kanë kanali ku do thot rrjedhën të lëmë. Mirë bëllë që ka thot, subhane mu si kuha, minë anil fejlari. Thot i patmeta është aji cili imbam të lëmë që mësë me mërë shumë. Pra rrjedhën pa kanale, pa mure, edhe rrjedhën përmi tokën e gjenetit, do të Allah imbam që mësë me mërë shumë. Edhe besimtari i drejton të lëmë nga do që të shëronë. Pasaj Allah vazhdo thot, fiha sururun mërfua. Në këtë gjenet do të ketë divane, shtretër të lartë, të lartësuar, dhe kuavë me udua dhe kupa, gotat vendosëra, pa në mari ku me sfufe, që shënë me shpiku tash edhe jasteq, po jastek cilët janë të rështuar, o zarabi ju me bëthuthe, edhe do të ketë qilima, po shtroja, cilët do t'jenë shpërndare. Allah subhanë talja po të regon që këtu do të, në gjenet do të ketë shtretër, ose divane, cilat janë të lartë. Për qëllimi është ata cilët ullën aty, do të njënë njësit madhe. Allah subhanahu teala thot hum, wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un. Besimtarët edhe gratë të tyne, do të jenë në hije. Po në xhenet do të ketë hije. A do të jenë ullën mbi kolltuqe. Thot edhe do të jenë mbështetur këtu. Po shurë në surën Yasin ajeti 56. Pasaj thot, wa aqwamun mawdu'a. Pa kuab është shumë si kub, që është qëllimi i gotës, kupës, që shëronë, kub ose kub, që i thonë. Me udua, do thëtë nuk do t'jenë të larguar, lak për aty, mi po do t'i kjenë shumë afer, vendosur, që ata vësaj shumë letë kanë me marë këto gotë ose këto kupë dhe kanë me pi, do thëtë për këtyne lumejve që janë gjenë, për që i përshku ma herët, për katër lojët lumejve që i përmanë Allah, subhanahu wa ta'ala. O në marri ku më sfufe, o jastel cilët,
Do thot, janë stak që mbështetet njeriu. Kjo është qëllimi. Po janë stak qëllimi në marit, janë ato janë stak në cilët mbështetet njeriu. Po do thot, janë më sfufat. Do thot, janë të vendosur dhe të rështuara në mënyrën më të mirë, sa që njeriu do thot, kur të shikon kënaqe. Pra dhe kur të shtrihet dhe mbështetet në to, atëherë do thot, e arrin atë kulminacionin e kënaqësisë. O zërabi ju me pëthuthe, zërabi do thot janë qilimet, apo ato shtrojat. Me pëthuthe do thot janë shpëndare, njërë tregullet në gjdo vend në gjenet. Gjithashtu, edhe këtu do me të rejtë vrejtën e mos me mëndu që, dhe dhe këto jastek, apo këto kupe, këto bota, apo këto qilime, këto shtroja, këto më radhë janë gjeshme me, ato, me këto të njësë. Nuk ka kur farë, nuk lejohet me bokse krasi. Do të ne, qërthava më herët e dina kuptime e tyre qysh është. Mirë për realitetet e tyre e dinve të Allah subhanahu taala. Kurse si në nuk ka mundësi që e me parftiru ose me imaginu kënaqësi që Allah subhanahu taala i ka përgatit për besimtarët. Qysh thamë edhe më herët, la fela ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Asnjë shpirt nuk din, nuk ka dije, s'ka mundësi me ditë kur kënaqësitë e shumta që Allah subhanahu taala ka përgatit për besimtarët. To do thotë kanë emrat e njëjtë. Ngjashëm. Mirë për realitetit dhe Allah. Për këtë arsye, Ibn Abbas radiallahu anhu ka thonë, lejse fil akhirati, bi ma fi dunya illa al-asma wa fa'a. Ato gjëra që i ka përmenë Allah subhanahu taala në akhirat, që janë në akhirat. Sa të cilat janë edhe në dunja, thotë vetëm emrat janë ngjashëm. Asgjë më shumë. Realiteti është krejt tjetër. Pra realitetin e këtyre gjërave na nuk e dinë, ato dinë vetëm Allah subhanahu taala, edhe kur hyjnë besimtarët dhe përjetojnë ato. Atëherë kanë parë realitetin e tyre. Kurse na e dina vetëm në bas të emrave, edhe do thot mundu më deri dikon me ditë se qëfar qysh është kuptimin edhe do me thanin e tyre. Pra dalimi, qysh është dalimi mes dunjas edhe akhiretet, po ashtu është dalimi mes tyre gjërave që janë akhiret edhe për e gjëra që janë në dunja. Pa ka s'ka kur farë krahasimi edhe për ngjasimi. Pasaj Allah subhanu taala vazhdon me ajetet e tjera, për na për sonte, po mjafton me kaq. Allahu alem, wa salli Allah ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Se ajo hadisi që orë nuk e konë për cilin frimoria Allah. Pra më qërë, pika me e somë që ka thonë, inë një e gjithu nefes e Rahmani, minë e Jemen, ose minë kime dhe Jemen, unë po e një nefesën e gjithë pësheshë për pija minit, që kjo fjallë e nefes e konë i kuptim që është frimoria, mirë po nuk është qëllim për frimoria. Qëllimi është se nefes e konë kuptim që është dhe, më thonë, me të zhviru, me të alargu një vështërsi. E kjo është kuptimi kësani, edhe kjo ka ndodhë mërtet. Pse? Dhe thotë kur kanë ndodhë këto, që Arabët kanë shufe e mas vdekjes pejgamberit, dhe sahabët i kanë luftu, banorët i Jemenit i konë ata që dhe thotë mas shumë të i kanë luftu këta relegat që i kanë shufe e në vazë. Edhe banorët i Jemenit kanë qenë njerës që mas shumë i kanë morë pjesë në për luftë për shlirimin e vendeve, që kanë shliru Persinë, vendet e Romës në Siria. Kjo konë që kuptimi i këtë janë gjithë. E qysh, qëka i bënë që shtatë parë tokë? Allah kështë të thëtë që Allah i ka bo shtatë pojnë qenë edhe pi tokë e sëtë i ka bo në gjeshëm, të mund shtatë pojnë tokë. Qysh janë këtë? Allah e lëmë, Allah në dimasmitë. Ta shtatë është qëllimi që janë shtatë toka, shtatë planeta, a qëllimi shtatë shtresa tokës, Allah në dimasmitë. Po që dhe që i porë të tjetë, i mëja unë i vejë që vejë? Dunjojë është qëllë i porë, po në qëto që e shumë. Kjo është qëllimi i parë, se Allah subhanahu taala thot, po zejen në sema e dunja. E kemi zbukuru qëllën e dunjës, me i gjerë, për me sabiha, me i gjerë që ndryshonë. Dhe kjo që e shohë unë është qëllimi i dunjës. Për që ta bëja mere, sallë Allah, se më ka thonë që ta ka tregu madhështinë Allah subhanahu taala. Ka me marë këtë qeqajnë, këtë univers që ka kërë Allah, me shtri.
Thëtë ato janë sikur një halk, një rrath që gjuhë shkretin krasim me kursin Allah. Kursia Allah të është që shka dhoni bërë Allah si veni ku Allah i lënë kamët. Ose është ajo pjesa që i paraprinë fronit, arshit Allah. Për kjo nuk do të nëmë të është me imaginu edhe me përngjasu me fronin apo me arshin e mbretërave të kësaj dunjaja. Është këtë jetër që shtamë, nuk lejo, këtë njërë mi imaginu këtë sen, nuk lejo, cilësit Allah. Edhe tash janë zonat e krahasimi i kursit të Allahut me arshin e Allahut është i njëjtë. Do të sigurojmë që unë rrac në shkretin. E tash po mendoj ose të shkon do më ndjen punë me kokë të me përse. Më ndjen unë është të kombizon. Ja, me arshin. Ja, kursia është e pranuar si dhënë është dhënë ku Allahu i lën kokë. Këtë dunja, kursia është, nëse të një shënë ata fronat mbretërve, është njën shumë të majë. Ta është për me hipë aty në punët direkt një. Po e ka një siloj shkallë, që qëtë kamën aty edhe hipë tani, edhe tani kur t'u gletë aty i vendosë kamë qëtë shkallë. Që mund i ma rahatë të më mbretë. Kjo nuk më zbani krasimin të shmetë. Veq që do në kursi i thonjë, do në këtë dunja i thonjë qasonjë. Froni është mbi cilën është ngritë Allah. Është ngritë Allah. E për që ata shtatë për tokë, më nuk kanë në vend, ose edhe shtatë herë që kjo botë? Allah, nuk ka ardhje s'ka kjo. Aja që guptohet, aja që guptohet është që jenë shtresat në tokë. Mërë që guptohet, pëse Allah thotë i kena ngritë që jetë, a shtatë për që i ljomin janë, kërse tokët jenë poshtë. Allah të mos bëj. Një hoç ka kërkuar për muezinën e vet, ka kërkuar shtash për bajram pore. Ta i ka kushtë keqë se mos anë do jova që i kish mori kish do ajo po gjust po dy hoxha një muezin. Po. A fakti kish kja e gjithë pore për muezin. Ki pyjtje e bërë ashka? Gjerja, kështë dhe shta me pyjtë realitetit gjendja që ti hoqë, sa më nga me dëshu nga në... Në qka? Në nga fitë të jashtë për është. Kjo është gjuna. Ha? Kjo është gjuna, të është vepër e një fokët. Një fokët qka është është? Që më shef, kufre... Kjo është një fokë i vogënë, mund është mi thonë një fokë i vogënë, jo, se rranë. Do në rranë është për një fakë të bogë, jo një fakë të madhë, dhe të medalu. Do një fakë është dëlloj, është një fakë i madhë, që në ajë që e kokit një fakë nuk është më besën fakë, mirë po këto atin me që Allah. Se një fakë është me shifë kofrin, me shfaq islamin. Po shetë din që akon njëri zamën me që Allah, në atjirë se dina, në ajëna të obligum që në njerës musim bazë me prave të jashmë. Nësa ajëna shfaq njëri islamin, në e besoni që është muslimane, dhe kena obligim me dasht ato krejtë. Së buzën ti me dyshu për imanin ose zamën e tina, se se dim. Sa ka Allah të kompetenësat mundësi që ti me dëvërtu në zamë, tina me ditë që është. E është mirë po është edhe një faku i vogën. Në një faku i vogën nuk e cilë njërë për imanit. Mirë po është për gjënavë të majë. Aja që është ka thamë, e nësëm, kur fojnë rranë njëri, kur të fletë rranë, kur premëton, nuk e mërgush me të. Edhe kur i besohet, i shka të rasta. A i mundë me thonë këtë rast që i ka të cilësi, edhe ka rajt, edhe aje që ju ka premtu, që e kalon amëre, që me allon më zinit, kë ka trastu, e ka shpjeg, ose e ka morë për vetë. Oshtë të një cilësi tjetër që e përmenë hadithë tjera që kur të debaton me njerëz, nëzhehet edhe do të një të shpëtar. Shokarën po falesh nëse për këtë hadithë. E nga në gjojnë amërë që me thonë për shamon arrodo një hojtë me thonë që nëse bërë diska një sen për hirtë Allahot që tash në ozonë e lem dohonin ose lem alkohin ose lem një diska për hirtë Allahot dhe mund vepra është komplet e pasta për hirtë Allahot nja japë sigur gjenetit dhe mund gjenetit me kitë sigur njërë nuk mash sa aj nuk edhe në përfundime e këti njëri që është është aj pak para vdekis mund të apet me devjo. Do të me thoni në shalë. Për kaj, do të me thoni në shalë. Edhe para ta që janë gjallë për ju besimtarve,
Qa do të me kur zuhë, se vdes që gjendje, është në gjehnem. Zuhë do me thonë që a është në gjehnem. Po nësaj, veç faktikisht, ku po një uzumë edhe ka vdek në imonë e sene, do mënë, a e... Prap i nshallat. Po zëmë mi alonë gjithë qysh e kinë sigur gjenetë. E kitë gjenetën e sigur. Pra, e kitë dhe se ilusionit të tonë që ata garantuin për gjenet, veç për që ata që ka garantu për jatë e sene. Për tjerë tjo. Për tjerë veç mundu me thonë nshallat. Ose mundu me thonë për sahabe, se Allah thëtë më kullën wa'da Allahum l'husna. Këjtë sahabe, Allah ja ka premtu, l'husna është gjenetë si mras mirë të këtimi. Për tjerë tjo. A kena të leju shumë e bo dua për jodë besetar? Në qëfar duaj? Varët është. Me bo dua që Allah mi fali, edhe mi mshiru, kjo nuk lejot. Me bo dua që Allah mi uzu, kjo lejot, edhe është e mirë. Në uzu në islam. E janë e thonë ka bo dua, ka dhuna Allah ndihmaj e fejnë islam i milionit për dy umera. Ose umeri me lëkhatovin ose e bugjeni. Se e bugjeni e me në ka pas umer. E Allah ka zhjedhë, në umeri me lëkhatov. Që që nga duhet me mullu që Allah me uzu. Jo besimtarët ose gjyra sharë për besimtarëve. Kjo është a mullu që Allah me i fali, me mshiru, nuk lejo. As sa jem gjallë, as nuk jem sa jem vdej. As mas i që vdesim. Qështë të për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju ka lutë për Omerin dhe Abdullah ibn Huwaidhën? Për Ebu Gjehën. Ebu Gjehën. Janë për që në dy Omerave, i ka lutë Allah nësat Uzzajën, ndihmaj islami për në të kjo. Se këta dy në konë në pari në Kurejshve. Në kanë posë pozitë madhe. Po Allah e ka zhvillë Omerin ibn Khattabin. Se e ka ditë sinceritetin. Ebu Gjehën jo është tani ka vdikë si e mësën të. Barakallahu fik. Se s'kone i pyte ku shonë. Ashtë i internet e, ha?